bollock for my bum up. Fuck, what are you doing? Çapana bak, bu gelme artık yap bak. Çapıt bu hala. Yok, yok, ben muay bak. Şey frate, çapana. Çapani medya yap bak, yap bak değil mi tam? Bu çiste cili kar risk onu vete lan. Çar risk onu vete bak, bunlar bir zaman fes, niyesi mi zaman ben dur bak. Lera hadi lan. Lera hadi yor bak. Hadi bala kumet mi, banana me dur de vete. Çak ya la, nika banana me dur de vete. Çapana ime me çay kapan mı kama? Çapana ime me çay kapan mı? Flas për nanën të e me, lo? Pap, që flipë nanën të adë t'i pap. O mrat njera, ha? Ke papi me i që më pan t'i mua, frate. Në Elbasani unë, në fush mreti. Në unë, frate, ka pleta sheshi, jam e da. Shë thua, pap, gjejtë në kumë sjela. Qa kje, lapë se në prish punë. Qa e pa, që e pa. Qa pa, sjela. Qa më të pa. A, të balë kume. Qa të qatë punë, në fukë, jo. Zika, qa punë? Come here. Oh, you see me see para? See para. Para is a vision for. Ah, you're so. Hajde ballokume. Hajde ballokume. Ka banana me dur të vet. Çfarë? Hajde pa kumë nga pa nana me dur të vera. Por në jetë e bapë? Tipe. Qëtë, a qëti dhe ka tipe me në balakume dhe bapë, se për në lumë një menë qëtë? Kena plurin e balakume dhe shumë mirë në bapë. Balakume shë bapë? Lumë balakune shë, e shumë mirë. Qështë e shtrejtë e la? Ske përru asë njërë të? Asë njërë më bapë. Ja ta frafë shë qëtë? Gjera pëpë të në banë në kurio dhe bapë që ashtë e ma, për kokë në anë. Kujdes, kujdes më shë. E, bapë, si janë. Bapë, si janë e gjarë, bapë, si soj është. Bapë, që më dhejti mërë, bapë? Kje, bapë, si e? Kur kalim ke dhana, që më ke dhana, bapë? Si duke është, bapë, mirje. Qa kjo, bapë? O, frate, qa kjo, o, frate? Qa kje super firme këtër, bapë? Qa kje kardinale, oh. La? Oh. Mirje. Hajde, balla, ku me ime, këtu ke mërë edhe. Qa firme, më shovin, si janë balla, ku me ime, bapë? O, frate!